është çështi që i takon drejtësisë, po duke e përmbledhur ngjarjen, si thua. Unë e kam të vështirë në fakt që të jap një opinion pa me parë të gjithë dosjen, po themi, prandaj po rezervohem në këtë pikë, por që mund të them është që kemi të bëjmë një jetim filluar në vitin 2019, pra ka 5 vite që prokuroria jeton për këtë çështje dhe gjatë kësaj periudhe nuk ka asnjë, po themi, shpjegim të paktën në deklarimin që pam nga SPAK-u, që Ilir Meta të ketë tentuar të prish provat, që Ilir Meta të ketë tentuar të largohet nga vendi, apo që Ilir Meta, po themi, të ketë përbërë rrezikshmëri shoqërore për të kryer ndonjë krim tjetër. Këto janë tre arsyet që parashikon ligji për të vendosur masën e arrestit në burg. Dhe asnjëra nga këto treja nuk shohim që përmbushet në rastin konkret. Pse duhej pra sot të arrestoj Ilir Meta? Këtë duhet shpjegonte SPAK-u, sepse këto tjera janë çështje themeli. Zoti Meta ka pasur mundësi të shpjegojë atyre. Ka qenë operacionale detyrisht përgjithshme në policë. Jo kush e ka ekzekutuar masën. Urdhën për të bërë këtë lloj mase e ka dhënë po themi prokuria posaçme. Po, patjetër. Dhe zoti Meta fare mirë po themi, deri më sot i është përgjigjur të gjitha kërkesave apo thirrjeve që kanë ardhur nga SPAK-u dhe është proceduar gjendje të lirë, mund të procedojë me detyrim paraqitje, pra nuk kishim asnjë lloj arsye që shikonim këto pamje. Po. Dhe e dyta, po themi qartazi SPAK-u po themi hoqi pjesën e saj, po themi përgjegjësisë nga ajo do ndërhyrje e cila qartazi është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjit. Un kam këtu nenin 28 kushtetutës që thotë jo për Ilir Metën. Pra jo për presidentin e Republikës Shqipërisë si kryeministrin apo i shkrytarin e parlamentit. Po për çdo shtetas, po themi të Republikës Shqipërisë, përfshirë dhe shtetasin IM, që çdo person të cilit i është hequr liria, ka të drejtën e trajtimit njerëzor dhe të respektimit dinitetit të tij. Nëse dikujt i duket kjo trajtim njerëzor dhe respektim diniteti, atër po, kushtetuta është respektuar. Po në qo se ky nuk është as trajtim njërzor dhe as respektim diniteti, a i grupi atje, zbashku ma të drejtorin, po themjet policisë që je purdra të til, dhe duhet që të bajtë përgjithsi për para ligjit, sepse s'ka as një dhe arsye. Dhe shumë interesante, Sonila, se thuj që e ka ndjekur ish presidentin nga pika ku fitare Morines, deri, po themi, të kthesa e Kamzës. Janë, e pash tani, janë 155 km. Në 155 km, Kenja i 155 mundësi për të ndaluar dikë. Pse e kanë bërë aty? Sepse kishte trafik, sepse ka njerës, sepse mund të filmoj dhe mund të proloshin ato pamje që shojmë ne. Sepse mund të ishte bërë një zonë, po themi, pa pas nevoj për asnjë dhe shfaqe të tjë. Dhe si pas e saj që në kryet të herës, e gjitha kjo e sot mja kishtë nevoj që të sfumonte edhe në gjarin tjetër që vide me arrestimin e Qyrbes. Sepse e ri për sëris. Qyrbja dhe gjitha tjeret janë kuajtë në kordo. Nuk kanë pikën e rëndësis, i këna i, vjen një tjetër mekanizmi vion të jetë të zërëndësushëm në fuqi. Pra jo që duan, po themi, të sfumojnë sot, është kjo firma dhe kjo vula këtu. Kjo. Duhet ta shohim prokurorët e SPAK-u të gjë dhe ta thrasin e Diramën, ose për ndryshe po them, le mos ta njoftojmë fare, le thonë që ne bindemi urdhrave politik të Diramës dhe s'ka nevojë as për procedura, si gjë ta bëjnë po themi si 44-ën, ti fusin burg, madje ti dënojmë me pushkatim, ti internojnë familjet dhe le të themi aty ku ishim. Ose për ndryshe ta shojnë të shkresën, dhe ta marrin në përgjithësi autorin e kësaj skeme kriminale. Kjo është një skemë kriminale, është një fakt. Marrë sepse jam në fund, kam kohë vetëm për nga një fjalë nga secili, jam limit, Basir. Me Rama dhe Velia janë konkluzionet që do të zirë SPAK-u për të quarë në qëli, një kosirë dhe ardhe një grupi nga Bruxelli për të hapjen e kapitullit për lutën e korupcionit. Rama do të ofrojë për atyre rezultate, ku do jetë përballë Belerit në këtë rrëfim këtë herë. Por një episod i vogël më bën befasi kur një tender për afër 4 milion eurosh për rikonstruksionin e SPAK-ut të bërë nga Ministria e Brendshme është denoncuar në SPAK dhe nuk shof që të hetohet as pak. Sami. Do të patur parasysh që në kushtet kur kryetari i opozitës është në arrest shtëpie, kryetari i partisë së dytë opozitare është arrestuar dhe kryetari i partisë së tretë opozitare është në hetim, në akuz, do të patur parasysh që zgjedhjet vijnë pas 6 muajsh. Dhe çfarë do lloj akuzë që mund të ndërtohet ose çfarë do lloj represioni ose çfarë do lloj sjellje ndaj leadershipit të opozitës së ketë, nuk mund ta ndash tani prej kësaj dite e deri në zgjedhje nuk mund ta ndash edhe nga rezultati politik i këtyre arrestimeve. Që për fat keq të shqiptarëve mund të jetë edhe mbajtja sërish në pushtet nëpërmjet asgjësimit të opozitës. E autorit të firmës aty domun. Po, Bledi. Deklarata që ka bërë sot struktura posaçme antikorrupsion, duke komunikuar akuzat ndaj zotit Meta, ka edhe një element tjetër. Flet për një biznesmen me inicialet SM, sipas cilës SPAK-u e ka përfshirë si provë
dhe që akuzon zoti Meta, i cili e ka korruptuar Ilir Metën, i ka dhënë madje dhe vilë atij, dhe madje atij zoti Meta për hir të tij, të biznesmenit SM, zoti Meta ka ndryshuar dhe ligjin në kuvend. Sot në njoftimin e SPAK-ut nuk jepet asnjë të dhënë se çfarë bëhet dhe në çfarë statusi është biznesmeni në fjalë SM. E para dhe e dyta, ki kthehemi edhe njëherë dosjes së Sali Berishës. Sali Berisha është sot në gjykim bashkë me atë që e ka korruptuar, pra biznesmenin Fatmir Bektashin. E kupton, pa i marrin mirë qenë, pra kur bëhet fjala për Fatmir Bektashin, alternativa SMS. Patja e SMS, zoti Bektashi është në hetim dhe në gjykim bashkë me Sali Berishën, se kanë korruptuar Sali Berishën, kjo është një nonsens. Biznesmeni SM në rast se është ai është paraqitur SPAK-u, gjithsesi. Ndërkohë që sot njoftimi nuk na thot neve se çfarë statusi ka SM. Dhe nëse ai Ilir Meta akuzohet se ka korruptuar, pra pagesën dhe barrën e provës për të përballur me drejtsinë kanë si korruptuari, ashtu edhe korruptuari. Se nuk mund të ekzistojë korrupsioni pa pas të dyja. Apo ka korruptuar, nëse njëri është aktiv, dikush është pasiv, kështu që duhet të ketë pala kundër palën. Sami, të falenderoj shumë që ishe me mua në studio. Basir, kënaqësi si gjithmonë. Ti shiqyre ke SM. Marash Bledi, a bileka duhet